anulohen lundrimet nga Durrësi drejt Barit dhe nga Vlora drejt Brindisit. Moti, sipas drejtorisë së përgjithshme detare, pritet të përkeqësohet. Era parashikohet të frymë me shpejtësi mbi 30 metër për sekond dhe lartësia e dalgës të arrit deri në 4 metra. Për këtë arsye, dy tragedet që mbrëmjen e të shtunës do të thoni nga Durrësi drejt Barit nuk do të nisen. As tragedi i parashikuar për të lundruar nga Vlora drejt Brindisit në mesditë. Në det ndalohet të dalin dhe anijet e vogla të peshkimit. Nuk do të ndodhë njësoj me udhëtimet drejt Ankonës. Linja Durrës-Ankona-Durrës do të vijoj normalisht. Lundrimi nuk do të ndërpritet as për anijet e pasagjerve që udhtojnë nga Saranda drejt Korfuzit. E qetë dhe pa probleme, sipas drejtorisë së përgjithshme detare, paraqitet situata në portin e Shëngjinit. Moti parashikohet të përmirësohet ditën e hënë.